Ervan Loj si organizator, këtë sken po e vë në rad. MTR front, tira prapa vi, bashke qojmë derin lartë si trala. Kur unë thirr vjen skuadra, jena ndryshe pej tjerve në faqe. Kush na shejdi nopat se kjo është organizata që se ndal askush këtë lagje. Unë vi me plane, vi me vizion, s'ka improvizim kur flas. E di kush jam këtë vend, e di kush ka forcë e klas. MTR, komandanti, me tërve strategjik. I s'është rasi, o vla, ky bashkëpunim është fuqi. I kam radhit këtë fjalët si ushtar në për betejë. Flas kot se çdo vargi imi vjen drejt si kryqëzim pej ideve. Kur e nis projektin, e nis me presion, se kur punoj me te në vo, është nivel profesion. Bi bitin rësh qas, si hija nac, më kap do t'askush, jam një hop ma para në çdo hap. Gjem t'lagje din kush jam, s'kam nevoj për prezantim. MTR ai që organizon, ai që vurën në bashkëpunim. Loj si organizator, këtë sken po e vë në rad. MTR fronti, jam prapa vi, bashke qojmë derin lartë si trala. Kur unë thirr vjen skuadra, jena ndryshe pej tjerve në faqe. Kush na shejdin hopat se kjo është organizata që se ndal askush këtë lagje. Tera mbit, dëgjo mirë kur flas, mos u ngut, se flowin e kam të pastër si kulum që se ndal askush kur shkull. Kur MTR ftoj thash hajde pa u mendu dy herë, se kombinimi ynë është barut e bitin dizetën skene. Si jemi lojtar zakonshëm, jena ekip që s'prishet. Këta që flasin, flasin kot se askush prej tyre s'na afrohet. Unë vi me stil tjetër, vi me ritëm tjetër. Vargjet e mia ngrihen nalt si ndërtesa që gërvish. Nëse rrugën do në ditë, mos e prit që ta tregoj. Varet kush je, varet ç'bën, suksesi s'vjen trujes pa mund. Kur vjen puna të repi, unë dhe MTR e qajmë skenën. Dhe kejt ata që dyshuan tani thona po e shesh çfarë bënën. Ervan Loj si organizator, këtë sken po në rad. MTR front, tiro prapa vi, bashke qojmë derin lartë si trala. Kur unë thirr vjen skuadra, jena ndryshe pej tjerve në faqe. Kush na shejdin hopat se kjo është organizata që se ndal askush këtë lagje. MTR thojan, me afton, tjerë vin gati në sekond. Ne kemi ritmin trafti për bitin, bashkë si dy gun kullim të fort. E kur vi unë në mikrofon, ju lutem hapni anë, se flowin që sjellun është si stuje, se duron kush me marak. Unë s'jam tu me bo show, jam tu me bo histori. Dua ke qa kam, jo gjysmë, jo letër pa firmë. Be kush na beson, letri e dëgjoj dy herë, se dy herë duhet që me kap çfarë ritmi sjell tre rëm më kanë. Ervan Loj si organizator, këtë sken po e vë në rad. MTR në front, tiran prapa vi, bashke qojmë derin lartë si trala. Kur unë thirr vjen skuadra, jena ndryshe pej tjerve në faqe. Kush na shejdin hopat se kjo është organizata që se ndal askush këtë lagje. MTR trap, MTR trap, MTR trap.